Tragedi në Itali, rrëzohet helikopteri me 7 persona, asnjë i mbijetuar. Një tragedi ka ndodhur ditën e sotme në Folia Itali. Një helikopter A-109 me 7 persona në bord, i cili u raportua i zhdukur para ditën e sotme, është rrëzuar. Mediat italiane shkruajnë se asnjë nga personat në bord nuk ka mbijetuar. Mes viktimave janë edhe 2 fëmijë. Kontakti fundit i helikopterit me radar ka qenë në zonën midis Apricena dhe San Savero në Kargano të poshtme. Në Kargano të poshtme, një zonë ku një stuhi ishte në zhvillim e sipër. Helikopteri në shërbim të linjës Folia Vieste ishuj Tremiti i përkiste kompanisë të transportit ajror Alida Unja. Viktima dyshohet se janë turist sloven. Helikopteri ishte nisur në orën 9:20 nga ishuj Tremiti dhe më pas kishte humbur gjurmët. Mbeturinat u gjetën në një zonë rurale.